Meme.com. Janë ca faqe kardërrësh. Janë ca faqe kardërrësh, e di ça bëjnë këta? Fillojnë tashi, të hynë te familjarët e tuj, të marrin grun, të marrin gocën, ta nxjerrin këtu. Të bim qafë, se edhe ti na ke rënë qafë ne. Ishalla Zotit nuk e bëjnë. Po ça faj kam unë, del njëri tashi në rrugë të fut kari në gojë. Më thuti mua ka bë Greca, po ç'pun kam unë vlla, unë jam këtu live. S'kam punë me njeriun, o Jul Deda. As nuk kam punë me Deluxin, as nuk e kam sha najherë, as nuk kam për ta sha najherë, ka thirrë shteti, më ka thënë keni këto keqkuptime, po. Kam marrë urdhër mbrojtje ai, dakord. A më ke pa mu najherë t'i afrohem, a më ke pa dalë herë tu të flas live. Ti tashi të çohet kari ty mas 2 muajsh, se të ka rënë audienca për tok, ke ngel si bythqir, ke ngel si varikars, do me vën gjopa, po mus vetë do të gjopat, jo kar. O varikarist, mus më vini do të gjopa, jo kari. Unë kujt i vë gjopa, do më vësh ti mu gjopa kar, me të pagun ty gjopa. Ju shkoni vini gjopa në i dyqani sallamerie, o varikarista. Ju dhe jeta është qef, shkoni i vini gjopa në i dyqani sallamerie, ju qifsha grat, jo mu, o kara. Po më lini erë në punët e mia, bythqira, ça ju kam bë unë, ju kam qi gratë, ju kam qi rob, ça ju kam bë që më nxjerrni këtu? Ngrihet ky tjetri thot, ngrihet ky tjetri thot, ky personi ka bërë akte të padëshirueshme kundra meje në Turqi, ka bërë akte të padëshirueshme në Turqi. Ça kam bërë në Turqi unë? Ka bë, jo, kishte thënë fiks kështu. Amarildo Greca në prezencën time ka dhënë shembull të keq në Turqi. Po normal që do jap shembull të keq. Turku na ka qi rob në herë, ne do t'ja qim rob 700 herë. Or pill motre, pse se jap këtë shembullin e keq në Shqipëri unë? O rob qim. O turk rob qim. O turk rob qim. Pse se bëj këtë shembullin e keq? Po du me tall karin e me turqin, se kështu më do kari mu. Kështu më do kari mu me turqin, du me tall karin. Jap shembull, o vlla, nuk detyrohesh me hy këtu, o kari, këtu nuk detyrohesh. Këtu nuk detyrohesh me hy. Në rregull. Do rri, do s'rri. Pas kam dhënë un shembull të keq në Turqi. Unë ja qi motrën turkut, serbit, kushdo që t'jenë. Kushdo që t'jenë. Po, në ajo që jam trem shumë, kam ja 5 ditë tash që bredh me G klas. Talli e kari. Talli e kari. Me çuni pa bes. Pse i pa bes? Se ju kam qi grat. Për ça jam i pa bes? Se ju kam qi grat në pill. Për ça jam i pa bes? Pill motra, ju kam qi grat. Nëse ju gjeni në çun me të besës se mu, nëse ju gjeni në çun me të besës se mu, unë ju kam borxh jetën. Edhe Zoti Deluxe, Zoti Deluxe, keni sheikun e Durrësit prezent ju, se unë më rrej. Shkoni sheikut. A, i pas kam përzënë unë këta të dy. Deluxe na tha, aman rrini, ne i tham do ikim se s'rrim dot më. Aman rrini, do ikim se s'rrim këtu në Turqi, tha çaj kari, neta sa neta ika. Na ka marrë telefon. Tashi, me që ky më pas ka përzënë mu se s'rrika dot me mu, ka mesazhet unë këtu. Kam mesazhet që më ka shkruajt e do me dal me mua njërin tjetrën. Tashi, nuk du me hy fare kësaj çështje, unë se kësaj me hy është muhabet kot. E di pse është muhabet kot? Se i ngrihet kari Jul Dedës, i ngrihet kari Jul Dedës. Edhe Deluxit, edhe dikujt tjetër, me më nxjerr mu të fiks fare, se dun show, dun emision, le ta bëjnë. Po para se me bë këtë gjë, shko herë pyet në polici, o vllai. O vllai, a është ky filan fisteko, ky lloj personazhi, a është thirrë në herë në polici? Po plak, kam shku në polici herë. Kam shku në polici unë, para se me ardh ti këtu, para 2 muajsh është mbyll ky lloj muhabeti, më ka shpall kërkimu policia, e di ti? Më kanë kap 11 policë te Pallati me Shigjeta, ke videon aty. 11 policë, se isha shpall kërkimin për Deluxin. Më kapën, më morën mrena, më arrestun. U morën masat, si është puna çka ka not qysh tek. U sqaru çështja, u mbyll situata me drejtën e atij, me drejtën time, kush ishte fajtori, si qysh tek, secili në punët e veta. Çka kam bën këtu në gjë më mrapa që del ti e poston? Çka kam bërë? Do fam ti, çka do? O Jul Deda, postoje videon, jam dakord. Merre postoje videon e plotë se me të preme, di ç'a bën ky fantazma hirër. Por është ngjo mu po të them re, shqip TV, di ç'a bën këto memet. Nxjerrin tash video, thot Greca jep karin goj Julit. Me rob shtëpie, Greca jep karin goj Jul Dedës, thojnë memet. Ç'a të bëj unë, unë jam shtëpi time. Ti shtëpitate. I bi me denoncuan ty që A kupton ç'a them? I bi me denoncuan ty, kjo quhet marrje karit ngoj pa dëshirën e personazhit. Ç'a duhet bëj unë tashi? Mirë unë re. Mirë ti, po ke edhe gruar burr. Ke edhe goc. 17 vjeç, 18 vjeç sa ke që ke qef me e pa. Ore kokra yllit po të them. Veç se është goca jote, veç se është goca jote se e kisha marrë për nuse. Veç se është e jotja, nuk ta marr më. Do e kisha prit shkonte 18, do të vija të kërkoja dorën. Po tash e di çfarë t'i bëjnë gocës këta? E di çfarë t'i bëjnë? Po janë, e di si janë këta të mitër. E di si janë këta të mit. Më rob shtëpi shife kur ta rrafin Deluksin rrugës. Ma e men. O vlla, di çfarë një talli karin ju. Por do ta rrafin se janë budallë këta fansat e mi. O fansa, ju lutem. A ka mundësi mos i bëni gjë? Për zotin mos i bëni gjë. Ore nuk kam asnjë lloj gjëje unë me Deluksin, as nuk jam zën, asnjë lloj gjëje. Or policia shtetit, or nuk kam asnjë gjë, leni ç'a thonë këto. Nëse unë i afrohem një metër, merrni më fusni mrena, më bëni ç'a doni, s'kam asnjë gjë. Po tashi, unë e di se unë fansat e mi kam rrota kari, ka për dalë njëri da rrafi, do më thoni mu pse rrafi, po di gjë unë, ç'a të bëj unë? S'kam faj unë. Unë kam faj tashi. A kam unë faj? Mos i qini motrën, mër burr. Tashi do fillojnë këto. Një muj, dy muj, si që fillu me jetën është qef qirop, do fillojnë me Jul Dedën. Dy muj. Dy muj ere. E hajde tash. U të qifsha, tha se kishte kokën këtu e drejt, se ka dhe çik flokë të gjata ai. Ti je realist vlla. O vlla, unë nuk jam mi realist jam apo s'jam unë s'du me i ra njeriu më qafas nuk i kam rënë. Fare. Mos u merr me media në shok. O plak, unë merrem me media se unë jam ai i pari, jam ai i pari më trishimat që vejnë gjoba. Po ku ma kari mu se qa bën fiks fare, qa bën jeta është qef. Ja qifsha grun jetës është qef, fiks fare, ati gentit që është Qa ka i menaxheri jetës është qef, edhe këti pjell motrës të fiksi. Ku ma kari muare, mos u merr me mediat. Mediat gratë në pjell. O dalin mediat janë të vërteta si është për të fol, që ta vejnë gjobën ku duhet, jo dali media, po mire media, të qifsha rob, se po bën si Saimir Kodra të shiti. Po ky Saimir Kodra, Saimir Kodra, a mos doni ta përmend me emër unë? A kujt ja ka vënë gjobën? 100.000. A doni ta përmend me emër? A doni të përmenër? Saimir Kodra, kur është çu i video të stopi, shkoi kërkoi 100.000 biznesit. Përshëndetje zotri, ka ardhë një kështu për ju, po mund ta rregullojmë. Pagun 100.000 ai boti, s'del video të stopi. Pse nxirrin ç'a ju do kari ju, ju kur merrni lekë si nxirrni ju? Bëhuni pra bythqira, o bëhuni drejt mbështesni popullin, o bëhuni drejt mbështesni popullin, ose monaçani karin. Po buzi story, pse se nxirrni ju bythqira, se ju kanë ardhur 20 video. Hm? Pse se nxirrni buzi story në re? Pederasta. Or bythqira, buzi story. Ju ka ardhur 100 video, pse se nxirrni ju? Hare po të pys bythqir. Po të pys are, varikarist. Ja si thot njeri. Shife këtu, o jeta është qef. O shteti, se njoh fare unë kush është ky. Shi qa thot ky, ja qiun robt i pari filani, se nuk ja them dot emrin. O vlla, leje po ke mundësi e burr. E di sa do fillojnë kështu. Ja, tjetri, qimi, na. Shife tjetri. O vlla, buzi store sa me harxhu lekot. Ore, jam shumë dakord. Merr është jo kar. Ti, Jul Deda, privasisht, nuk kam gjë me emisionin. Ti më njeh mu. Njeh personalisht, le emisionin. Ti tashi, o kar, mu më di rrot kari ti mu? Që munoheshe aty me ma fut me stil, o karo, nuk jam fare në rrot kari me tre klas shkollë. As sheiku Durrësit nuk jam me dy klas shkollë. As Kozaku se di se kla, sa klas shkollë ka, o kar, ka maru shkollën e lartë unë për financë, o varikarist. Me mu gjetë ti të bësh si rrot karit, të bësh skema. Jo, unë jam shumë dakord, nuk ka asnjë gjë me personazhet, por për shembull kur ne i drejtohemi shtetit, shteti duhet shkoj, o kari, mu mu më bën skema ti o varikarist. O kar, mu më bën skema ti o bythqir. O kari, kam ik 13 vjeç në Zvicër, ora unë du, më do kari mu të bëj si budalla, jo se jam, o, o varikarist. Më do kari mu të bëj si budall, se për budall ta fus kari ngoj ty, atyre që u shkruan skenaret ju, përveç Xhemit. Përveç Xhemit, se Xhemi dum apo s'dum ne ashtu është, tha, po ç'a ti bësh, tha, se kështu e kam punët e këtyre për show. Na e nguli pak, na jo po me stil, gjas me shanin na rop po varikarin. Na e futi pak me stil. Po e vërtet ashtu është. Kurse ti thu shteti të marri masa. Ku qifsha kurvën pill. Po i mori pra shteti masat, bythqir. I mori shteti masat, më thirri mrena, sqaroi çështjen, çoi prokurori, avokat, gjykat. Tash ç'a do të bëjmë, do të fusi shteti mrena mu se do kari ty. Do më fusi shteti mrena se do kari ty apo se do ti shikime tash që e bën virale për TikTok. O ta fuça kari ngoj. O ta fu ju faqet e memeve ngjoni këtu, po ju them që tashi, se mos bën vaki. Se mos bën vaki. Nxjerrni në foto timen. Me Julin tu ma marrë karin gojë se rob shpije e keni punën keq, se thotë ai kari ma ka dhënë Greca pa dijenin time. Vdek familja nëse kam dhënë karin gojë në çuni. Me rob shpije. Asnjërit se kam dhënë karin gojë. Asnjërit. Shiar me qa menje ngrihesh ti mër kari edhe emision, me qa menje ngrihesh ti më qa mu të fiksi, o kar. E diti që më ka pa mu plaku, plaka, daja, gjaja, tezët, hallë, qa. Ore, nxirr, o kari, o kari, nxirr, bëj qa dush ti, nëse është e vërtet. O bisha, të erdhi denoncim, po. O vlla, ka denoncon dhe mafia, re. De, se më ka shok mu, denoncon për... A denoncon ti për mu? Ha? A den? Po, Po, thot mafia, Jul Dede ka marrë karin goj Grecës, shkon denoncon polici. Vjen policia hap kamera, thot se është e vërtet. Unë jam shumë dakord, Deluxit pruri ty o vlla ka bë Greca këtë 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 këtë. Këtë gjën që të ka thënë Deluxi ty e ka thënë polici. I kam çështjet këtu unë. O kari, i kam çështjet këtu. Më thirri policia e shtetit, më kanë shpall në arrest, në kërkim, më kanë arrestu te pallati me shigjeta. Ngjo këtu er kar. Më kanë arrestu te pallati me shigjeta, më vun prangat kështu dhe nga mrapa. Më thanë, o Greca, kështu kështu puna, mos u shqetëso, do të çojmë atje, je për këtë çështje. Marrin, më çojnë mrena, më thonë mu, kështu kështu si është puna me këtë Deluxin. Thash, unë s'kam asnjë gjë me atë, kena qenë shoki, thash, më ka sha, e kam sha. Tha i ke shku te shtëpia ke kërcënu, s'është e vërtet i thash. As pak, zoti, nuk është e vërtet, zotëri i thash, nuk është as pak e vërtet. Unë i kam shku te shtëpia, ishte rastësi, po kaloja aty, i shkrujta Deluxo, ç'a bën ku je? Në shtëpi tha. Thash unë do dalësh poshtë takoj? Jo, tha. Pse? Jam arrest. A të vi unë lart? Jo, jo, tha. Respekte, thash, trujt i madhi zot. Ndoshta shifemi prapë, i thash. Kisha qef me taku për qef. Kam dhe mesazhet unë. Gjithsesi i thash unë kam respekt madh për ty, i thash, të du fort se je çuni i mirë. Kur dalësh jashtë, i thash, po s'qesh unë, ndoshta ndaj shoku im thash takon për respekt, jep ndaj kafen e gjë. S'është nevoja, tha. Okej, thash, faleminderit, faleminderit. Kaq historia. Kaq. Tashi ti, për ta bërë çështjen e bukur ti Jul Deda, shiko çka ke bë ti. Unë kam thënë te ajo video parë. Kam sha Deluxin. I kam thënë, se i ti shkon, e përmen emër mbi emër timin, përmen qa unë bëj tatuazhe, i bi, tha, i bie, jo ta nxjerr, i bi thash që unë me të nxjerr motrën këtu thash me foto, me video, me kështu. Nuk e kam thënë ta nxjerr, me të nxjerr. Ti prap e ke pre. Prap e ke pre dhe i ke bashku të gjitha. Thash, mu, kur unë kam fol për i çështje tjetër, jo për tatën, kam thënë mu më kanë çu thash 6 herë në polici. Ose 30 herë. O plak, unë jam personazh, unë them, po, më do kari, unë kam qenë burg, dje sa dola, kam qira, kam bë 14 vrasje. Ere, unë që shifni këtu kam bë 14 vrasje, 7 plagosje me i thik. Tek thikëre, 14 vrasje, 7 plagosje. Po ato nuk e din akoma, nuk janë gjetë akoma autorët. Si nxirr këtë mu të fiks fare? Tashi, unë shkoj, marr masa, më thret shteti, ma 24 orë mrena, para i muje gjys për këtë çështje, ty teket kari sot nxjerr mu të fiks fare. O ta qifsha fiks fare mu, edhe ju me balerina kurva, ju qifsha rop, ju që qeshni aty, he he he, pse qeshni ju pidh motre, o i fis qire, kishte në gjë për qesh aty? Për qa duar trokitët ju kur maroj emisioni? O i pidh motre, mi gjeni pak të balerinat, kush janë të që kërcejnë aty? Qa kishte aty për qesh? Bravo Greca, o të qifsha fisin pidh më, qa kishte aty për qesh? O i balerina kurva, Qa kishte për qesh aty që qeshit si ropqime ju? Na u bët, e di si mu dukte vetja kur i shifte ju që qeshtit, si pidh motre. Qifsha rop. Do me thënë qeshnit ju si pidh motre, mu dukte vetja mu, Qa kari jam që Mu dukte vetja atyre si Po shoh kar se harrova do thoja gjë tjetër. Do me thënë, kur dilnit ju aty, kur dilnit ju aty që qeshnit si pidh motre, di si mu dukte vetja mu, kokra servilit, se kur kam pas punu unë, qa do më bet që të bënde e pronari që jeshja kotën, ha, po shefi, po, dela i Juli aty si pidh ropsh, ju, e, për qa për 30.000 lek dit, hajde moj kurva se ju apun 30.000 lek dit, më më qani kari, më dilni dur tërkise si pidh ropsh aty kot, ropshire, ju dilni pa brek, moj, po ju qa shembull i jepni për rinin ju? Kot po ju pyser, me që ne japim shembull keq për rinin, kena dhënë Turqi. Unë Turkut ja qi grun, ja qi dhe motrën Turkut që ta dishti Jul Deda, e dilem nxirr prap. Dilem nxirr prap. Turkut ja qi motrën unë. Atë këtë shembull kam dhënë Turqi, që Turkut duhet me i qi motrën sa të keni fuqi. Këtë lloj shembulli japun. Po ti e Jul Deda, mirë ti që del aty si si varikarist, do me vën gjob aty, del e jep emisione. Emisioni jot është gjobvënëse edhe është me i marr karin gojë njerëzve. Mirë ti. Dakord për Xhemi, thash për Xhemi respekte. Po këto balerina të bëj pyetje, unë çfarë shembull japin për rinin që të vjen njëra të rrisit si pjell motre, të rrikte matan, vë dhe këmbën kështu ajo. Të rriti kështu si pjellë ropshe këtu, kur maron ti del ajo bën. Ma shpjegon dot se çfarë roli lun kjo lloj pjellë motre te emisioni jot? A ma shpjegon dot? Po të pys, ma shpjegon dot çfarë lloj funksioni ka kjo? Ça është ky promovim kurvash? Ça? Promovim striptizmi. Ça lloj promovimi është ky? Ça lloj promovimi është ky? Ça promovon kjo pjellë motra bashkë me atë tjetrën? Mirë atë. Ju tregoni një rast me fatkeqësi ato maro? Ça ka këtu? Hm? Është balerin OVK, o të shifsha grum pill. E di që është balerin, po ça karin do aty te emision, ça ka për të kërcy aty? Aty është për halle, s'është për të kërcy. Kush është ky që thot dil? Të një dhe video di? He. Po s'është. Po i shifsha grum pill, s'del pra video. O çuna, shikoni pak, a del ajo video ime? Që kam? O tik pika leja, ik se ta shiva grum pill, o të shifsha rob pill. Po ti ça promovon? Unë promovoj që ta shi motrën ty, promovoj që ta shi motrën ty, ja shi motrën jetës së shef, ja shi motrën fiks faret, edhe ja shi motrën ça do lloj personi që i bi njerëzve në qafë. I shi motrën promovoj që të gjitha kurvat që dalin TikTok i degjeneroj, e ke parasysh kur futen kurvat që rrin poshtë dheut? Unë thap ço për jashtë pill motre, që ta ndajmë ne kush është kurv, edhe kush është gocë e mirë. Se po na duken kurvat me gocat e mira isoj. Dalin kurvat bëjnë moral, shia rob. Pa ik ma thot do punoj unë 8 orë, vari karin, s'kam oreks. Po s'kjo s'ka oreks e të shifsha rob, po e ka bezdi me shku me uqi për 100 euro si puna jote. Kush ka me thonë falë, o Falkon, o ta Falkon ofsha fisin. A kupton? Pjellë motre, pjellë ropsh, pjellë gruje, ju shifsha rop në pjellë ju, pjellë motrave negativat. Do në shkencë, ka bërë veprimet e pëdëshirueshme në Turqi. Çfarë ka bërë? I ka qi rop turkut. Çfarë ke bezditi, të dhime turku ty? A të dhime turku? A të dhime turku? Ça ke ti? Na keni ça kari. Veç duroni ju se do të dalin një dy video nesër. Do të dalin një dy video nesër. Dy videot me program. Po na karin mlidhni mu mër vlla, na karin mu mlidhni mu me i shifsha robt, a kupton ça lloj njerëzish jeni? Ore ku karin gjeni mu mër i shifsha robt? Ju kalamajt pjellë motra, nga mosha 1 deri 9 vjeç më çani karin, do merrni peng. Ki je me peng, si matin, si op, ma peng, si fisin, shifsha rob, mu lon kokën me batanije më shan mu, pjellë motre. Dola unë i shkreti, nuk shava njeri, si personazh, si gjithë tjerë, thash, ka bë Luizi film, thash, nuk më pëlqen filmi. As shava njeri me rob, as ofendova, thash mendimin tim, thash, kam pa filmin e Luizit pëlqeu. Ua më kanë qa karin nga 60 vjeç, deri në 82 vjeç, u të më shkrujt për ditë. Ti s'ke bukë të hash? Ça lidhje ka buka me hëngër më nëna, se nuk e shava. Thash nuk pëlqen filmi, nuk shava njeri. Më keni myt. Del ky kari tjetër më çan kari. Del ky kari tjetër më çan kari. Del ky kari tjetër më çan kari. Po ça keni mor burr? Ça karin keni? T'ju qi motrat më shani. Mos t'ju qi motrat më shani. Ma merrni karin goj më shani. Tua Ça karin keni? Higare pjell motrit, po London, po. Na puna jote do më shihet motra shpejt mu. Me emrin London tre njisha do më shihet motra shpejt. Unë jam këtu me ftyrë, hape kamerën, po s'ta qiva grun. Hape erë kamerën. Hape erë kamerën. Hape erë kamerën. Ça mendimi ke për Deluxin, thot ky që të ka çu të fresk fare. Jo fresk o vllai, fiksi, fiksi. Fresk fare, qia rob. Vap fare. Qia motrën ça bëhet me këto kare. Me të zanë Shkodër ta qi. Para, hajt mi shi. Pa ça do, e, pjedh motre e kam pa unë. E di sa O jo qifsha gratë, ato që më shajnë mu, e di kush janë ato që më shajnë mu, veç xhelozët, veç motërqimat, veç ato që urrejnë veten e vet. Veç ato që urrejnë veten e vetëm shajnë mua kara, nuk më shanë mu njeri, se si kam bë keq njeri unë, ore mund t'jem negativ, mund t'jem i keq, mund t'jem i mirë. Personalisht, për shembull, ty që më shanë unë s'ka bë dëm, po ti urren veten tate o pidh motre, ti s'ke ç'a më bë vetës, vjen e më shanë mu këtu do që të shaj unë knaqesh, ja çon motrës sheri thushim shau Greca. Po kare, kupton ti ç'a lloj niveli më shani mu? Ça janë, ja them unë, ça janë çuna, kardërra, gangsterra, o kar, po bredh me G-klasun, o varigarist, 400 euro dita me qera. O kari, 400 euro dita me qera, o kare, kam G-klasin e parkum të shtëpia, o pjedh motre. 400 euro dita. A kupton? 400 euro dita G-klasin e parkum, kara. Ju më thoni mu s'ke buk tash, më plasi kari, mu ti ke Fiat, thu ka makinën time. Po unë s'du me ble Fiat, unë me 400 euro dita ka marrë për 7 ditë. 2800 euro, e ka marrë për 7 ditë. Se më do kari mu, të bredh me, me G-klas, të shes por dhe javë. Ha, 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 me dashun e ble Golf, dal me Golf, po s'më do kari. Ju thoni me qera, pa qera. A kupton? 400 euro dita, tek ditë. Kurse, tash i çka ka bëjë, se shmen ai zoti, ai që ka atë. Kara, futuni, ik shikojeni, po s'besut, futuni te autoshitësi, ose e kam bë tagun në Instagram, se ka dhe Rolls Royce, e javën tjetër do më shikoni me Rolls Royce. Rolls Royce i bën 1300 euro dita, o, o kari vogël. Dita, një ditë me marr, 1300 euro, 1 milion e 300 mijë lekë nga xhepi. Po është çmend tash i efendi Koja, i pronari i madh, se s'jam unë i ruj këto ofertat. E kanë nxjerrë tash i G-klasin 300 euro dita, kurse Rolls Royce-in me marr 2 ditë 1000 euro, na 1300 euro dita. Marroj 7 ditë që G-klasit, 2 ditë me Rolls Royce. Plasni shkërdheni motrën, do thoni ju me qera, po më plasi kari mu, po do thoni na i gjeti ky 1000 euro, qia rop me breth me G-klas. Me qera, me qera, po janë 1000 euro. Kujt i plasi kari? Do ikni ju si pidh motra, do i shkruani autoshitësit. Se autoshitësi është i Kosovës. O, xhaxhi autoshitësi, a ke ke klasin e lirë? Jo, thot se e ka marrë Grecë, ose e marrë, ose jam karë. Sa le kam, vesh me bë port. Kur t'i lej unë i merrni ju, po prapa atje keni me shku. Fix. Po e kam fikser, fix, me qera. Po me qera, me qera, po 400 euro dita, o kar, i ke merre ti me qera. Jo, e merrni ose e uli çmimin ai. O autoshitësi, çoje çmimin prapë 1200 euro sa e ke pas. Po je këtu, a je këtu o live, o autoshitësi. Po je këtu live? Po e ka bëj Rolls Royce tash 2 ditë 1000 euro. Merr me i bekun, 2 ditë 600 euro. Nga 1000 euro që ka pas ditën. Shi qa kari është, o Greca thot dil poshtë. Jul Deda 3. Përputhen 4. A keni pa, po pse s'di unë me i dalë në i program, o vlla, gjithë tyre që ju fus karin unë që degjeneroj, që si mbështes, gjithë ta më dalin kundra mu, se jam pjedh motrë, se jam mësu, tu i shku njerëzit mrapa. A kupton? Janë mësu, tu i shku njerëzit mrapa këtyre motrë qirave. Edhe ça ndodh tashi? Ça ndodh tashi? Pse unë i bin kokë? Po pse më plas kari mu ça postoni ata tashi? I fort je si ke nerva që merresh me budallej, po më vjen inat o vllai, po më vjen inat mor burse. O plak, nuk e kuptoj si mund të jenë kaq të padrejt, kaq ropqima. Poston dikush një video të jeta shef, i thot për një GoFund, kshu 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 kam i hall, du me postu njëri më duhen lek patjetër. Të lutem, mund ta bëni dot story? Du më përqindje thot. Pa jeni, po për atë që bën shurrën ai xhajat, s'doni përqindje ju ropqima, për audiencë nuk doni përqindje ju, për me i bë njerëzit probleme s'doni përqindje ju. Kurse me i bë keq, me i bë dëm, thoni ku m'ja fut. Po ku m'plas kari mua vlla, mu s'ka bë asnjë gjë, jeta është shef, as fiks fare asnjë gjë. Po më vjen inati i qifsha rob, si mund t'jeni kaq kara? Edhe unë flas e kështu më vjen inat. Ju qifsha motrën deri sa t'ju qi motrën në pill. Në rregull. Fiksi, stopi, Ça janë këto piranjat, janë emisione gjobvënje, o budallej, emisione gjobvënje. Dalun, o jeta është shef, po, përshëndetje, kam gjetë mut mrena në Sprite. Ça bën jeta është shef i shkruntit Sprite-it, zoti Sprite-it, po, më ka ardhi video për ty, vlla, po, a, man mos e posto, 50.000, na, 50.000 veç mos e nxirr. Jul Deda, Ça bane vlla, kena i video tanen për ty, ka ardhë për i rob që ke fmu. Ça thua vlla, aman mos ma nxirr se rri në Angli. Qysh do e bëjmë qëtash o vlla, se s'kam ça me i bo. Na vlla shtoj 20.000 dhe mos e nxirr. Të rujt i madhi Zot. Të rujt i madhi Zot. A kupton, robqima. Ju kur jeni drejt, futja. Jo, ky i mamës, ky i babës. Futja! Byth robsh. Kar. Ta fus pak të dashurinë time.